Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Allahun e lartësuar e falenderojmë, salavat e selamet pejgamberit alayhi salatu wa salam ja dërgojmë. Vazhdojmë me disa nga mësimet e jetës së pejgamberit alayhi salatu wa salam, ku është hadithi që shënon Imam Ahmedi dhe e transmeton Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Allahu xhalla shanuhu zbriti një ditë një ajet ku Zoti ja tërhiqte vërejtjen sahabëve që të mos e ngrisnin zërin më shumë se zoni pejgamberit alayhi salatu wassalam, pra të flisnin me edukat, kur ai ishte të fol, ata mos t'ja ndërprisnin fjalën, edhe të dëgjonin deri në fund. Njëri prej shokëve të Rasulullahit, Thabit ibn Qajsi, ka qenë prej atyre që, subhanallah, Allah i kishte dhënë zot të madh. Vetveti natyra atij ishte që bërtiste shumë. Normal. Jo me qëllim në çmimit ose po ka njerëz të cilët e kanë zonin e madh, bërtasin më shumë, pa qëllim të nënçmimit ose nuk japin zor, çashtu janë të krijuar. E ky ishte prej atyne. Allahu xhalla shanuhu e pat përmend ajetin duke thonë: o ju besimtar, mos e ngritni zërin tuaj mbi zërin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe kur jeni para tij, mos folni, shme thonë, shumë shlirë, s'di si ta komentoj, shumë rafsh, që shfolni njëri me tjetrin. Dhe më thonë, pak ma me edukat para pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pak ma me edukat, pak ma me kujdes, se nëse thot nuk e respektoni këtë rregull, mund t'ju prishen punët e juja, pa e marrë vesh. Çdo ditë një fjalë të e ngrit zonin, çdo ditë të e kundërshtu kapak, çdo ditë kur ai fol të mos e ngu, ai fol, këta fol kënena, tha të hupin punët e tua, ka daldales, edhe ti nuk e merr vesh, ama punët kanë hup. Ky besimtari e di ke veten që është për atyne që e ngran zonin shumë, edhe thot, është mshel në shpe. O mshel në shpe, veç për rritu kajt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e kishte zakon interesohej për shokët, për xhamatin. Po këshirë sa është një ditë, sa një ditë tjetër, apet po mungon, mas disa dite, nuk cekët sa, tha, ku është filani? I thani, Rasulullah, nuk e dim. Tha, shkoni këshirë në të shpia, a osmuta çka ka. Kjo edukat, kjo sjellje na jep neve mësim që nuk duhet të harrojmë të dashur vëllezër, xhamati i xhamis, xhamati i lagjës, është shumë edukative dhe e mirë me u interesu për njëri tjetrin, nëse s'del njëri në xhami, një ditë, 2, 3, që ka qenë i rregullt, atëherë me ditë, me këshirë që ka u bo me ta, mu interesu për halët e njëri tjetrit. Neve nuk na takon si musliman nëse na mungon një kojshi 3 ditë, e zakonisht ai ka dal, zakonisht ai është pa, ka dal në xhami, ka dal në rrugë, ka dal në kafe, 3 ditë po mungon, mos mu interesu për ta. Është e gabum ajo bindja që dikur gërbetgjit tanë, kur i kanë livdu perëndimorët, një prej gjërave me të cilat i kanë livdu kanë thonë atje nuk i intereson kërkuj për kërkat se cilë këshirë punën e vetë. Na kemi marrë veç anën pozitive, mirë, me këshirë punën tonë, me feja është mirë. Mos mu përzi që ka po bën djali filanit, qika fistekit, ato gjanat thashe themet. Me shku pasaj mi thonë, djali të kështu, qika jote, ashtu reja jote, kështu, kjo anë e këni, mja lodhë kryt tjetërit. Kjo është mirë, por është keq kur ti nuk interesohesh fare dhe atër kur ka nevojë tjetëri mu interesu. Kur ai është i smut, kur ai ka dek,
ku sot do të thonë nga mos interesimi, njerëzit e bëjnë varrimin edhe bëjnë panën me 5 veta. Pse? Ndoshta kemi mri që aty që kërkues është interesuar për kërkan, vetëm thjesht ka interes. Islami te i kalon interesin personal, ato ekonomik, në ato shpirtëror për i Zatë Zotit. Edhe nuk duhet na me mrinë në atë drejgje sa nga mos interesimi kujshis për kujshin, me vdek gjenazja, mes me pas kush me e pa në banes, edhe mas një kohë kur fillon më bë era pa durushme, me lajmëru kujshit nëse ka ty për rrethi kujshin polici. Po vjen njeri keqe. E sa raste ka ku ka pas maca ose qenë kanë hongër macët dhe qenë gjenazën. Nga mos interesimi. Aq më keq ka raste kur është zhduk komplet gjenazja me vitet të tëra, kërkuj si ka interesu. Po lexoj ditëve të fundit ku në Japoni ka kompani të cilat jenë lidh me pleqt, me vajllesa, me internet. Edhe çdo 3 muaj, çdo 3 orë, dikush çdo 6 orë, e ka aty rrena i personi para aty në aparaturave të veta, edhe ata pleqt du të mja bon tingling, gjallë jam, s'kom dek. Kush s'pe orarin kur e ka çdo 3 orë, ose çdo 6 orë, ose nëse s'pe ja bon aty pullën mu lajmëru, ka diçka. Vetën. Nuk na vyn neve kjo. Ku s'ka kush mu interesu për neve. Jemi të volë gjithmonë nëse kemi për rrethi njerëz. Njëri për muslimanëve thot, atë që ka qenë i kujdesshëm me vite në xhami, thot burra, nëse nuk më shifni 2 vakte në xhami, që s'kam dalë, për shembull dreki qeni, i vetëm ka qenë shpe. Nëse nuk dalë 2 vakte në gjithë, hajni më kontrolloni se jam smut, ja ku mdek. A është mirë kjo? Nuk është mirë. Ama ata me xhami kanë lidh, jo me vajllesa. Kanë shku në xhami. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o koni kujdesshëm që kur ka mungu dikush, është interesu për ta, çka u bë me ta. Pastaj ky burr kur i shkoi lajmi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ky s'po vjen se është mërzit, mos ju kanë prish punët e tia, për shkak se ka zanin e naltë dhe fol me zot nalt, ja çoi një selam pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i tha, ai nuk është prej kësaj kategorie. Ai është prej banorëve të xhenetit. Rasulullahi e vulose e garantoi se ky është banor i xhenetit. Na dim po e përsërisim. Pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk e ka ditë kush është xhenetli, kush është xhenemili, pa i kallëzu Zoti. Allah i ka kallëzu që ky burr është prej banorëve të xhenetit. Edhe i tha le të vjen në xhami, mos dahet për shoqënisë, mos të distancohet prej neve se edhe pse ka zonën e lartë, nuk është të më kundërshtu mu, po thjesht Zoti e ka fal zonën qashtu. Edhe filloja i me ardhët Enesi radiallahu anhu e shikonim një burr, do thonë mas disa viteve kur ka vdek pejgamberi alayhi salatu wasalam, e shikonim një burr i cili ishte prej banorëve të xhenetit, i garantuam, por ecte akoma në mesin e tonë. Normal, edhe sot ka banorë të xhenetit që ecin mbi tokë, po, ka besimtarë të devotshëm që veç Allahu xhalleshanu ja ka vulos xhenetin. E vetmja gjë për dallim nga ajo kohë, edhe në këtë kohë se sot nuk ka shpallje që me i tregu Zoti filani është pi banorëve të xhenetit. Atëherë ka pas përmes pejgamberit alayhi salatu wassalam. Por bota kur nuk është pa njerëz cilët Allahut i bin sejdë edhe cilët ju ka garantuar xhenete. Po për me arrit xhenetin prej kësaj dunjaje, më koni sigurt që je xhenetli, gjëja e parë që duhet me bashkë me i rregullu çështjet e besimit me Zotit edhe robit.
në çështjet besimit nuk ka tolerim. Do më thonë, mi adhon Allahit hakin, që është e lyp aj, pa i hy në hak, pa i me të bërgjë Zotit kur gja. Pra mos me bo shirk, mos me bo kufër. Një, mos me mohu Allahun, dy, mos me pohu dy Zota. Edhe nëse nuk i pohon direkt, njeri me veprat e veta mundet gabimisht me i pohu dy Zota. Qësh? Një vepër që i takon veç Allahit, me ja fal dikuj tjetër pos Zotit. Me bo dua, me ju lut, me pas ymyt, shpres, rigja, duhet veç për e Zotit. Me shku të vorri apo të tyrbja, edhe me ju lut të vdekurit, edhe me mendu se mund me të fale vlad. Ose me shku të hoxha, për thamonet, thujti hoxha, shej, popi, prifti, burdushi, kuj dush thuj, s'ka problem. Edhe me mendu që aj mund me të fale vlad, në diçka që veç Allahu t'i takon, kjo t'a prish besimin. Nëse ki në regull që është e besimit, pra me kufër, me shirk, nuk ki problemi, ke marrë vesh që është duhet të mesele, atëherë, me vazhdu me opcionin apo me detyrat numër 2. Numër 1 janë besimi. Numër 2 janë adhurimet. Në adhurimet çka hynë? Kryerja e farzeve dhe largimin nga haramet. Kryerja e farzeve, largimin nga haramet. Ama në fillim vjen besimi. Momentin që e kin rregull besimin, edhe i kryen farzet. Farzet kryesore 5 shtyllat e Islamit janë, i dini ju, shahadeti, namazi, agjerimi, haxhi, zakati. Ai që ka mundësi me dhanë zakat jep, ai që s'ka nuk jep. Ai që ka mundësi me shkon haxh, shkon, ai që s'ka nuk shkon. Ai cili ka mundësi me agjeru, agjeron, ai që s'ka mundësi e kompenzon, i dini, kena fol, mos t'i përsërisë. Namazin gjithsesi duhet me fal, shahadetin gjithsesi duhet me ra. Pra mbesin obligative 2. Shahadeti edhe namazi, që s'kan alternativë. Edhe agjerimi kompenzohet nëse nuk mundesh. Ato 2 tjerat nëse s'ki mundësi, zeqat edhe haxh, nuk i kryen. Edhe në këtë formë, kush i kryen 5 kushtet e Islamit, 5 shtyllat e Islamit, i garantohet xheneti në parim. Pastaj nëse ka bon në haram, në diçka anash, gibet e përgojim me zullum e tjerë, ka me dhonë llogari për to. Ka me dhonë llogari. Por mundësia me lejnë Allahut për me dalë në xhenet, mas një kohë, është e madhe. Prandaj ka dhe tash banor xhenetit, në fytyrë tokës. Vetëm që emnat e tyne veç Allah i dhe. Kja pra e para që pejgamberi është kujdes për shokët e vet kur kanë mungu. Pika 2 që flasim sot është se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mbronte edhe nuk shokët e vet, edhe nuk ja like me pas hise shejtanit të ta. Edhe kur të tjerët flisnin keq, ai mundohej me qetësu situatën edhe me i mbrojt. E kemi përmend këtë shembull, por në radhitje është prap, ku thot Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, ka qenë njëri prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili normal vetëm emri i përmendet Abdullah, pa mbiemën, pa kabile, pa, kemi thonë, kur janë pyetje vërejtjet, sahabët nuk i kanë transmetuar me emra njerëzit që kanë bë gabime. Pa emra i kanë transmetuar. Njonit i ka bë vaki. A kur kanë për mirë e kanë përmend me emën. Pse? Mos me bë gibet, mos me marr personalitetin e tij në për këmbë. Nuk kanë dashur që historia mi majt men emnat për keq, kur ka bë dikush në gabim. E përkundër neve, le të marrim këtu mësim që nëse nim diçka, qoftë ajo edhe shpifje, pa vërtetu dhe kemi mundësi me vërtetu, është e rrallë ajo burnia disa besimtarëve kur e thirr palën tjetër që ka interesim me i ditë detajet, thot ka mundësi me pi kafe me ty, thot po ai tjetër, thot du për hir të Zotit. Kështu kum një për ty. A vërtet ajo? Po ose jo më varet. Allah shpërblet, që kaq. S'ka nevojë me inni muhabetet prej poshtë e prej nalt, ku ka thonë ai ka dash me testu njoni, ka dash me testu. Grunë e vetë fillimisht ka dash me testu, po edhe të tjerë.
Ka thonë, në mëngjes o që e ka marrë nivo nga të vetit, ka thonë e gru, po të kalzet diçka veç mos i thuj kërkuj. Çka? Tha, më ban beqë si kalzën kërkuj. Tha, valla, jo, gruja. Tha, e ku mbo nivo pram. Shme ke bo vo? Tha, nuk e di edhe une. Ku mbo vo? Kuk për neve, tha. A pi rrijet gruës pa fol. Shkoj të koj shika vetë, tha, keni, ha, s'kom ni. Tha, burja mi ka bo 2 vo. Mas, hajt, kish mritë e mretin 99. La ilaha illallah. Mreti thot ta shoh që të njërë që i ka bo 99 vo. Edhe thirë thot, zotni, hajde këto. A jedha që ti që i ke bo 100 vo, keshi ke, vallaj, tha bre baba mret, qysh ma njitë të një amashtove, qysh tu kretë, veç ku mdash me testu, kush kanë njerëzimi. Qka e në gjendje me bo njerëzit? E kështu që nuk ka ma mirë se sa me i një sanët vetë. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka leju që me shpif për shokët e vetë. S'ka leju. I ka thirë, ka ndëgju prej tyne. Njoni prej sahabëve, pra do më thonë, subhanallah, ishtë sprovu her pas here pinte alkohol. E kemi përmen, po e përsëritit, të dashë vëllezër, se ndoshta sekondi kush prej juve. Ka disa fatkeqësi që i kanë disa njerëz, subhanallah, edhe ato konsiderohen si narkomani. E ke pa dykush, në momentin që e merr rrogën, ja që në kazino, në ato lojnë atja skaj, me majtë parën gjepë si me majtë gjarpnin. Ku ta heke parën për gjepë që e ka argju, a i ratohet. Ka tjerë të cilët janë sprovu me alkohol, ka tjerët me drogë. Na dim, vallaj, kemi raste që vjen kanë këtu, thot jam azab të e bo vetën, du mu largu, por nuk jam të mujtë. Kanë, tash na nuk për arsuetojmë se për përdoraj, po nuk duhet të gjithë të ishtimin i thesë me thonë, a, ky kështu, kjo ashtu, duhet kemi, ka duan gjitë që danë me londonin, po s'mun. A provon a i sa duhet, ajo e mesele tjetër. Pra, gjithmonë jo t'i trajtojmë njëjtë të gjithë njerëzit, të gjitha kategoritë, të kemi dhimbje për ta. Prandaj unë jam kundër asaj që çdo kush i cili e pendoanin ose na me këshirë me syrin ose alkoolin, Zoti na ruajt, syrin në çmimit nuk ban. Me pasi një fatkeqësi që vëllai është në fatkeqësi dhe me bë dua për të Allah me largu. Jo vetëm ne ty në nënçmu. Sa e dikur largohet, na nuk kemi shok për me hub. Na s'kemi xhamat për me hub, na s'kemi popull për me distancu njëri prej tjetrit. Jo kur na shet dikush me ikpin e veik se ky të lodh. Ky veç ta përmend, këto ta përmend ata. Nëse e përmendja jon i bën dobi mirë, nëse si bën dobi, pse për me irritu mos ja përmend. Me irritu me qitë pozitat palakmushme. Edhe e sollën para pejgamberit alayhi salatu wasalam disa herë çat burrin, edhe e ngrit të dispozitën islame, kush dehet në islam do të merr shkopen. Ja dhan dispozitën një herë, mos janë 1 muaj, 2 muaj, apet një herë. Edhe njoni prej të pranishmeve, ju dok që e të prajaj, tha, Allah e malkoft, sa shpesh tha e sjellin të dehur. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e kritikoi, mos i tha, mos i nimo shejtanit kundër vllajt tan. Sado që është mëkatar, apet është vllai jone. Po gabon, është provu. Kur t'i vjen ai momenti i kruhet trupi. Çka më bë? Mos i nimo tha shejtanit. Kjo ball në provën e vet. Kur tani në këtë fjalë për te thot s'po mdoj kanë këta, fillon mu distancu. Me kanë shoqërohet. Shoqërohet me ata të këqit, se ai e gjan njëri tjetrën. Ai ke pa dikush i cili është me një zanat, ekspert, jeni të keqës, një haramit, hajni me hajnin rën. Rakigjia me rakigjin. Kur ta shet dikush dikan për herë parë, e pyet, çka bën, çka punon, anë knesan. Ai thot për shembull un jam filan zanatin, shofer kamioni. Edhe ky nëse është shofer vetveti jo, afrohen frekuencat, fillen me pas respekt ma shumë për njëri tjetrin, se me një zanat. Ai tjetri rakigji, ky rakigji bën shok. Po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos e lëni shokin e juaj me shku të këqit. Shejtani më marr përpara. Edhe nëse ka këtë gabim. Prandaj edhe të anëtarët e familjes të dashur vëllezër,
Nëse një antar, sidomos djemtë dhe vajzat e reja që e keni në përshpia, qofshin fëmijët e juaj apo nipat e juaj, nëse është të e bën një gabim, një qike e jotja, një mes e jotja, 12-13 vjeçare, 17 vjeçare, ka hyrë në rrudh, jetu e pa haptas që aty e lyhet, ty e ngjyhet, ty dal vete pa vete, s'pesha mirë. Mos e bjerë punën me i bërtit denat mas, sa me hup respektin për te, se ajo veç o keq. Kujdesu me e majt, me të regu dhimbje për ta, që pak mu marru ajo prej teje. Se nëse i thu, bre drejt që tongër, të thef qafën e ti, s'ka haj për te, kur s'kena me ta pëhajre, na bon e vorë, thot, a di qka gjysh, edhe ti, shkot. Edhe ma, as respekt as kur gja. Se kemi na luksin që me i hup nipat edhe mesat. Ajve që është të e bo gabimin, qka të bëjmë? Të harujmë një qfar, të amam një qfar marëm, le ta ketë ndaj neve, se njerë me bo me shpërthy, ma të gjunë edhe ma. Pejgamberi nuk i kalon që sahabët me u largu me i marë të këqit, edhe kur kanë bo gabime. Edhe, tha mos e malka, mos i nima shejtanit kundër vllau tanë, se pasha Allahin, unë e për këti buri nuk di tjetër vetë se e donë Allahin edhe pejgamberin, alayhi salatu wassalam. E me dashtë Allahin dhe pejgamberin, do më thonë është besimtar, po bojnë ka gabim. Na nuk e arsytojmë gabimin, kërkuj. Por për një gabim nuk e gjujmë njerin, nuk e qesim poshtë, tërsisht. Mundohemi qëtë gabim me përmirësu. E kush mundohet me gjithë shok, edhe xhamat edhe vllaznëllëk, pa të meta, a i ka me met pa shok. Kështu ka thënë Imam Shafiu, se s'ka njeri pa të meta. Edhe fundit për sot, thot, prapo me Ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, thot një ditë pejgamberi alayhi salatu wassalam u ngrit në kam në një vend publik edhe na majti një fjalim. Edhe tha, keni kujdes mas vdekjes time, respektoni shokët e mi. Sahabët që kanë met mas pejgamberit alayhi salatu wassalam kanë jetu do edhe kanë mëri 100 vjetëshin, 70 vjetë kanë jetu mas pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tha, silloni mirë me ta. Pastaj thot, silloni mirë me gjeneratën e dytë. Pastaj me gjeneratën e tretë. Këto të dashur vëllezër janë 3 gjeneratat e arta që pejgamberi ka thonë, gjenerata më e mirë është gjenerata ime. Pastaj ajo mas meje, pastaj ajo mas tyne. 3. Në Islam quhen gjeneratat e arta, ku Allahu xhaleshanu i ka përmend, sahabët i ka përmend edhe ku themi ahlus sunne wal jamaa, ne jemi pasues të sunetit edhe xhamatit. Kush është për qëllim xhamati? Ulemat kanë thonë, janë për qëllim sahabët, që ka vdek pejgamberi alayhi salatu wassalam, ata kanë qenë sahabë edhe është mbyll Kurani, është vulos Kurani, është plotsu feja, duke qenë ata gjallë. Çka kon fe në kohën e tyne, është fe në kohën tonë. Allahu ka thonë për ta, Allahu është i kënaqur me ta dhe ata janë të kënaqur me Zotin. Domethënë, nëse dënë me fitu xhenetin, më konë Allah i kënaqen me ty, këqyre që kanë bo sahabët. Qka konë fe në kohën e tyne, është fe edhe ka më konë denjë kiamet. Se Zoti ju kënaq me ta. Zoti ka thonë, sot e kom plotsu fenë edhe jam i kënaqur që Islami është dini juj, feja juj. Çdo sen që së konë fe në kohën e sahabëve, edhe se kanë bo ata, ato s'ka nevojë me bo edhe na, se na mujna me hynë në xhenet, pa qatë tallavan, që e ka qenë dikush mas 200 vjetë, mas 500 vjetë. Çka do kofta ja? Pejgamberi po thotë, keni kujdes me shokët e mi. Keni kujdes edhe me fëmijët e shokëve të mi, domethënë gjeneratën e dytë. Keni kujdes edhe me nipat e shokëve të mi, domethënë gjenerata e tretë. Kanë thënë dietarët, gjenerata e parë e ka rujt fen. Gjenerata e dytë e ka prap fen. Gjenerata e tretë e ka prap dhe e ka sqaru në mënyrë të detajuar. Pastaj mas 3 gjeneratave ka ulema në perimet që gjithmonë kanë me sqaru fen, por si gjenerat që ka vlu, dija janë 3 gjenerata. 3 të parat. Nuk vinë më të mira deri në kiamet, pa aspektin e fesë. Po, kompjuterin din me përdorë, sot do më mirë se sahabët, se s'kanë pas. Po në aspektin e fesë, më të devotshëm dhe më të mirë nuk ka. As ka me pas se sa ata. Prandaj, po thot runi. E kjo runi, i bjen që edhe mos me fol kundër tyne, as mos me punu diçka që s'kon fe në kohën e tyne. Mos me fol kundër tyne, ka sekte të devijuara të cilët i akuzojnë sahabët se janë bo qafira, përveç 5 ose 7 prej tyne.
e mallkojnë Abu Bekrin, e mallkojnë Omerin, e mallkojnë Uthmanin, e mallkojnë Aishën, ata këtë. Çka themi? Themi kjo është kundërshtim me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, keni kujdes, respektoni shokët e mi. Po ashtu ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, shokët e mi janë sikurse yjet në qiell. Yjet me të cilat orientohet njeriu, me të cilat zbukurohet qielli. Sahabët gjithë secili është historinë vete. Ka vazhdu pejgamberi alayhi salatu wasalam. Mas 3 gjeneratave ka thonë, mas i të respektani gjeneratën e parë, dytën, tretën, pastaj çka ja Resulullah? Pastaj thot, ka mu përhap me të madhe rana, gënjeshtra. Në këtë pejgamberit dhe të sahabe dhe tabiinëve, me fal namazin, me ditë Kuranin, me ditë hadithin, me fal namaz nafile natën, o konë, po e biju në një shembull shumë thjesht, që kret e keni parasysh, o konë si në sot, me ditë se cili për juve me përdor telefonin. Të pakët janë ata njerëz në mesin tonë që s'din me përdor telefonin. Ose që s'kan telefon, ose që s'din me në internet, që s'din me në Facebook, në TikTok, në Instagram, edhe në YouTube. Kështu ka qenë kohën e tyne, nëse s'ke fal namaz natë, nëse s'ke ditë Kuranin përmend shafëz, si sot dikush që filoni, ja s'ka telefon filoni, që s'ka telefon filoni? Janë aty këtu njerëz që nifën që është një 2-3, atë që në konë ata të kujdesshëm ndaj mësimeve të fesë. Mosh një safat, ngushtoni ka pak të dashur vëllezër, ngushtoni ka pak. Prish në pak atë ratlëkun e mbledh nuk ka pak. Hajde një qëto. Në atë kohë nuk është ditë që kanë rana, nuk kanë rana njerëzit. Edhe thot pejgamberi, pastaj mas gjeneratës tretë, ka mu përhap rana. Ka me vazhdu thot njeriu, me fillu me bobe, pa ja lyp kërkush betimin. Shkon në pazar me ble speca, një kile para mendoj speca 1 euro ban, ai që ota 7 herë të ban be, pa pas nevojë me bobe. Respekt për ata që shesin, mos ke kupton dikush. Wallahi kumblet që kaq billahi kumblet, s'ki nevojë me bobe. Ka marr kohën nga se njerëz kanë me u besimin, kanë me fillu me bobe, pa e lyp pala tjetër me bobe. Betimi bëhet në për gjykata. Kur shkon aty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, dikush që pretendon diçka, duhet me pru argument. Dikush që mohon diçka, duhet me bobe. Shky parafem, është jame. Ti nëse thua është yti, ti duhet me pru argumente. Argument në gjykat. A unë s'kam nevojë për argument, unë veç me bobe. Pasha Allahin jame është. Wallahi billahi Allah jame është. U kry. Çështu bëhet, s'ka nevojë për një shitblerë të vogël. Njerëzit duhet mi besu një tjetrit pa betem. Pejgamberi po thotë për shembull kiametit që njerëzit kanë me u gut më njëherë me bobe. Nga se ka me hub besa, ka me hub amanete. Vazhdon thotë pejgamberi, kush e do midisën e xhenetit, më ja garantu le të kapet thotë për xhamatin, mos bëje për çamje. Mos shkoje në për qoshet të feja e qartë. Që ka thonë Allah pejgamberi, nëse del aty një hoxhë dhe i thot vetës hoxha i shqiptarve, edhe ma aty një kapuç ples bardh për mirë rënë shqiptar se u kon trim, ai s'ka marrë pjesë as në luftë, nuk është as veteran, nuk është as trim, nuk është as burri, ka vetëm fjalët kundër muslimanëve. Edhe i thot vetës jam hoxha i shqiptarve, edhe çka bën? Thot s'ka namaz, s'ka pejgamber, nuk ka Bajram, nuk ka Ramazan. O la ilaha illallah. Që ky njeri që ta njerëz me çdo ide nuk kanë me e pa xhenetin. Pejgamberi thotë kush do me e pa midisën, me ja garantu midisën e xhenet, le të kapet për xhamat, le të rinë afër xhamatit. Kush është xhamati? Sahabët. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë fal Bajram, kanë agjëru 30 ditë, e kanë besu pejgamberin alayhi salatu wasallam. Me thonë nuk ka pejgamber, me thonë unë jam hoxh, unë nuk kam koment. Unë nuk e di çysh devion njeri më shumë. Nëse iblisi ka fizionomi, çaj është iblisi? Kupton? Se me të kundërshtu dikush i cili s'është fetar ose ka një shajt, një feje tjetër në trup, shumë në rregull, ama mi thon vetës hoxha me mohu namazin. La ilaha illallah. Por Allahu xhalla shanuhu i lek ta njerëz për me kqyr çfarë fizionomie ka dreçi. Veç me marr vesh njerëzit. Në emën të fesë. Kush e do midisën e xhenetit me ja garantu mos dahet prej muslimanëve, mos qetësen e të reja në fe.
Edhe e fundit të dashur vëllezër, shejtani thot është me ato që vetën mangat. E kur janë 2 veta, është pak më larg. E kur janë 3 veta, bën xhamat. Prandaj sa të muni vetën jo, me ideologjia vet, me zbulimet vetat, me ku e di çka, sa të muni rrini afër njëri tjetrit edhe afër xhamatit. Edhe fundit thot kush ka qef me dit a musliman, le të kqyre punë të mira apo e gëzojnë, edhe punë të këqija apo e mërziten. Nëse janë të mërzit punë të këqija kur t'i ban, ti je musliman. A nëse janë të gëzu punë të këqija, atëherë kontrolloj imanin tanë. Allah na